Kandidati për president Maksim Dimitrievski është kundër votimit të presidentit në kuvent, sepse, si që tha, shefi i shtetit e merë legitimitetin nga qytetarët për mes votos, këtë e tha në edicionin e djeshëm të debatit zgjedhor në TV21, duke shtuar se angazhohet edhe për uljen e numrit të deputetëve dhe ministrive dhe se duhet bërë reforma në administrat. U delot në namaluhenje në brojët në pratinisë. Duri jasë me tam deka, në 90-et, и одредени министерства дополнително треба да се укинат и да се трансформираат во агенции или помали државни институции и организации и сериозно да се поработи на законот за државни и јавни службеници, затоа што мислам дека тој истиот закон штити луѓе кои што имат влезено во институциите по партиска основа, а се голем, добар дел од нив, сериозно луѓе кои што не си одработуваат својата плата. Dimitrievski në fushatën e tij shpreshherë flet për proceset e eurointegrimit dhe kërkesat e Bullgarisë për ndryshimet kushtetuese. Ai tha se në kushtetut ka vend për të gjithë, por jo nën kushtet dhe shantazhet e Sofijës zyrtare. Nije kako Makedonci, kako Makedonija, sme bile sekoja široki, kako narod. No, nikoš ne sme prifaćale ucini i pritisok. U našiot ustav ima mesto za site. Проблемот е негацијата која што доаѓа во континуитетот Софија. Или самата преговарачка рамка која што ја споменавте, која што всушност ја содржи во целост декларацијата на Бугарскиот парламент, која што пак нас како народ не негира во целост. I pyetur se kuj do t'ja jap votat në raundin e dytë të zgjedhjeve, Dimitrievski tha se në garën presidenciale hyn për të fituar e jo vetëm për të marrë pjesë.